Kryetari i Partisë Demokratike, Lurzim Basha, ka paralajmëruar një sesion të tensionuar parlamentar, duke bërë të ditur se nuk do të ketë asnjë pakt për reformën zgjedhore apo bashkëqeverisje me Edi Ramën. Prioriteti i parë mbetet ndërprerja e lidhjeve të krimit me politikën, ndërprerja e lidhjeve të krimit me qeverinë. Një qeveri e çliruar nga krimi është një kusht i patejkalueshëm për çdo proces tjetër. Nuk do ketë procese normale politike, as reforma, as zbatim reformash, as zgjedhje normale, sa kohë që kemi një kryeminist të lidhur me krimin. Nuk ka asnjë pakt me Partinë Socialiste dhe nuk do të ketë asnjë pakt me Partinë Socialiste për reformë zgjedhore para se ne të japim përgjigje dhe zgjidhje politike katastrofës në cilët gjenden vendi. Nuk do të ketë bashkëqeverisje PD-PS. Synimi i Partisë Demokratike dhe imi është japim fund një orë më parë një qeverie të lidhur me krimin. Në një bashkëbisedim me gazetarët në nisjet e sesionit të ri parlamentar, Basha tha se betejë parlamentare do të nisë me ligjin e teatrit të ri të rrëzuar nga presidenti. Basha theksoi se nëse ligji i teatrit rikthehet në parlament, kryeministri Rama ka shkelur vijën e kuqe, ndaj do të përballet me konfrontime. Pa një, pa dy, të tërheq ligjin fusha. Mos t'i shkojnë mendje ta sjell në seancë, por mos t'i shkojë ndër mendje ta sjell sepse ajo do të jetë siç u thash herën e parë. Do të jetë një shpallje e konfrontimit dhe përplasjes civile. Do të thotë ta zgjësosh kushtetutën. Krahas aksionit opozitar kundër qeverisë, kryetari i Partisë Demokratike tha se në zgjedhjet lokale të 2019-s do të shikohen kandidatura të përbashkëta me LSI-n. Sikundër dhe vullneti im, po dhe aleatëve të tjerë, është natyrisht që opozita do të përballet e bashkuar me të gjitha sfidat, po jo vetëm ne, jo vetëm faktorët politik, por ne po kërkojmë dhe do të zhvillojmë instrumentet që ky bashkim të jetë një bashkim sa më i madh i shqiptarëve, jo vetëm i faktorëve politik. Në daljen e tij me gazetarët, Basha dënoi përsëri sulmin ndaj gazetares Klodiana Lala, ndërsa kërkoi hetime transparente për zbardhjen e ngjarjes. Sot shantazhohet gjyqtarin mes ditës, siç e tregojnë provat e audioregjistrimit në Strasburg. Sot qellohen mes ditës gazetarë, siç u qellua dje familja e Klodiana Lalës, që dhe unë biznesmen, si që dini fare mirë, grabitën qytetarët, dhe policia në vend që ti ndjekët këto raste, shoqëron banditët dhe kriminelet me furgon policie. Këtat parët bredin me makinat blinduara. Sa i takon qëndrimi dhe agendës së partive opozitare lidhur me sesionin e ri parlamentar që nisë më 3 shtator, kryetari PD-s bëri të ditur se vendimi do të meret pas takimin me aleatët dhe krerët e grupeve.